Ah, të shpresoj edhe unë që do të mund t'i lexoj ashtu edhe siç i kanë shkruajtur. Unë mendova që me kena me bën një emision më knaq këtë. U knaqëm, edhe do të knaqemi. Ja, pa, njerëzit, sot është koha, diqysh, dinamike dhe shekullin 21 dhe njerëzit s'kan kohë me unë ngarku me, si me thonë, me sentimentalitetin e sabriot, adaptatijat atia, po, me zhë thotin njerëzit. Njerëzit e duan shumë realen, të vërtetën, e derit vdes vetëm realen. Edhe kjo është e tjerë. Derit vdes edhe fmive ju kam thonë, kejtë njetë mos kujtoni që keni bërë, mos thuni kur njetë, unë jam kam arrit, kur njetë, kur gjësë kemi arrit. Qka të shtiu me zhjetë këtë zarë fillimisht? Apo vetëm se ishte i pari? Se di, nuk, as vetë se di. Êshtë nga sykal të rajote. Po a? Edhe po thëtë kështu. Isha e vogël me dashurit të madhe ndajteje. Dashuria jote ishte e pak kushtë. Plot ledhatime, kur vetëm ishim, bashkë ndihesha plot. Më tregove që vetëm me punë dhe dedikim për familjen, jam në rrugë të drejtë të lumturisë. Je gjysh i përkushtuar plotësisht, dhe Rinori, Lorika dhe Elena të kanë angel. Gjithmonë aty pranteje për çdo gjë. Të pandashëm kur isha e vogël, si kur të isha hija jote. E tash, largë me oqeane, po bashkë gjithmonë me mendje dhe me zemër. Të duam sa malet, vazhdo gjithmonë me këngën dhe mbetesh në zemra trinore për gjithmonë. Baba jem i dashtën. Sa po të mungën si detja jote, Adelina? Adelina... është rritë një kohë, kur kam qeni ndarën me, atëherë më ka dhimë zemra shumë se, si qdo prindë, jom frigu. Me gjitha dhe është një asë i ka mungu asë një herë si detës të ndë. Po. Nësë për hinë në i rrugë të gabume. Dhe kur flasë për nërën, e lidhe me njëherë me fmitë e mi. Me Armendin dhe Adelinën. Që është ta një jetën ju ka folë, vetëm sinqerisht, jo po lavra. Dhe ta them të drejtën, në momentet kur i kërkova ndihmë për të realizu këtë intervist, të parët që mi përmendi, para Armalit dhe Buzës, ishin Armendi dhe Adelina. E tilos nëra. Zdin me rajt, jo mu as kena njetë. Një mjerë merën qafë, se i thomë, hej, po mos jo thuj njerëzët, po kjo është e vërteta, po i thomë, po matë, ti më projëm mu, unë po të mërojë, tu e thonë të vërtetën. Edhe e falemderoj të thonë jetën. Për sot ka qenë rëndësish me ti me rrujt raportin tëndë, me s'ju kalë të rëndëtande, pavarësish që nuk ka qenë Kosovë. Se di, obra, tha Adeline, kam shpirt. U që di që është pas ka shkru. So, nuk shkru në ajo, nuk lajmërot ajo. Ajo, dy muaj së më thret, mos me thirë unë, edhe nera vazhdimi, jo. Vesh të të babë, edhe fillon me qajtë. Ty e ditë më rësune, këjtë njëtë ty të kam. Po i kam një qimpun, babune. Shumë gjana më lidhin, bre, si babën me, sidomos me vajza. Shumë e vërtet. Se këtu ju vajza tjeni kështu? Sto kam qarë kër i kam lezu letrat e vajzës, nuk e ke idenë, nuk e ke idenë, të shkojmë tek një letër tjetër. Adelina, Adelina, ka qenë avantgard, Adelina, shumë avantgard ka qenë këtu në Prishtinë, ata që ka një orë, Adelina, edhe halali qofte përgëzoj, për Rinorin, për Lorikën, për Helenën. Adelina e kam bjellë dashurin për gjyshen edhe tek fëmijët e soj. Dashnit madhe për gjyshen kanë ata. Shumë, shumë, të tre fëmijët. Po kjo e ndjejnë të Ama, të Adelina, të tretë dhe.
Jo transmetohet. Po shkojmë tek dikush tjetër, që quam Baba Buk. Burza jam.